një uthëheqës, një aktivist, një njerëz që ka luftuar për ne. Naser Zyberi është kryeministri i ardhshëm i Maqedonisë së Veriut. Nga uthëheqja e Partisë për Prosperitet Demokratik, në hartimin e marrëveshjes së Ohrit, Zyberi ka qenë gjithnjë në anën e drejtë. Dhe ai është drejtuesi që i duhet këtij vendi. Në rrugën tonë për barazi, prosperitet dhe një të ardhme të bashkuar. Le të shkruajmë historinë. Le të sjellim një kryeministër që do të punojë për të gjithë ne. Realizo ëndrrën. Koha për kryeministrin e parë shqiptar. Voto numri 9.